dashur Mr. Health Matters, mirë se vini në epizodin e radhës. Këtë herë, në një intervistë shumë interesante dhe mjaft informuese me doktor Besim Morinën, specialist i pulmologjisë, do të flasim për shëndetin e mushkrive. Cilat janë problemet më të shpeshta të pacientëve kosovar me mushkri? Sa raste janë me tuberkuloz? Sa po vdesin nga kanceri mushkrive? Çka është apnea e gjumit dhe pse po atakohen kaq shpesh fëmijët tan nga sëmundjet infektive? E ndjekim intervistën. Të dashur miq të emisionit Health Matters, sot në intervistën në studio kemi të ftuar një specialist të pulmologjisë, i cili është mjaft profesional edhe shumë i përpikt në punën e përditshme me pacientët e tij. Me të do të flasim për shëndetin e mushkrive dhe sëmundjet që i atakon më së shpeshti këto. Me ne zotri Besim Morina. Faleminderit për përgjigjen. Doktor, fillimisht e kemi si zakon të pyesim specialistët e ndryshëm se pse kanë zgjedhë drejtimin e tyre këtë rast, pse zgjodhët ju pulmologjinë? Unë përgjithsi kam qenë i tërhequr për drejtimet internistike, për shkak që internoja, ku përnë pjesë edhe pulmologjia, pastaj kardiologjia, këto drejtime tjera, merret më shumë me diagnostikim sëmundjeve. Unë kam qenë shumë interesuar të mirë me diagnostikimin e sëmundjeve, në përgjithsi, do thënë se ajo është edhe baza e studimit e sëmundjeve interne. Pastaj, pasi e kreva internën, kemi pas një sistem pak ma ndryshëm atëherë, 4+2, pasi e kom kry internën, më është dashtur të zgjedh një nga këtu nën drejtimet, subspecializimit e internës, edhe pse në fillim kom qenë pak të rehequr për kardiologi, po me kalimin e kohës pak si u konsumu, si shumë si drejtim edhe më duk një drejtim pak më interesant për pulmologjia, pasi që në Kosovë, ishte një drejtim pak i neglizhuar, jo shumë i atraktiv për të rinjt, edhe më duk që është një piesë ku mund muj me kontribu pak më shumë sësa në kardiologi, ku kardiologi pak a shumë kishë më shumë specialist, shumë drejtimeve që ishën të ezauruar, edhe më dojë të shkojme një drejtim ku mund t'jap kontribut pak më shumë edhe bëjt diqka më të reje, pasi është e shia që ka potencial shumë atë madhë nëse e marja pulmologi në raport me drejtime tjera. Po, mund të shpëna e spjegu së mundjet më të shpeshta që silen rreth mushkrive? Në fakt, mushkrit është, si më thanë, organi o sistemi organeve që për nga ranglista është në vend në dy sa i përket patologjive tek njerëzit. Ne po flasim për sëmundjet që tashti sëmundjet që shkaktojnë vdekjet parakoshme. Nëse përjashtohen sëmundjet kardiovaskulare, sëmundjet pulmonale pastaj vinë dyjat, nëse përfshihet normalisht edhe kanceri mushkrive. Një prej sëmundjeve që më së shumti në botë, po tani edhe tek ne, është duke shkaktuar vdekje, është sëmundja obstruktive kronike mushkrive, apo SPOC me shkurtim, apo COPD anglisht, që është një prej problematikë më të mëdha tek moshat më të shtyra, që karakterizohet në kushtim të rrugës frymëzimes me frymëzënie me probleme të tilla. Pastaj, probleme tjera që pulmologjia mirët një është asma bronkiale, që është një problem shumë i shpesht, sidomos në vend të zhvilluara, tashti sa i përket patologjive dhe ne bëjmë pjesë në këtë pjesën e zhvilluar të botës, pra karakteristikat tona patologjike janë me ato të Evropës, pra sëmundjet që janë aktuale në Evropë kemi edhe ne, pra asma bronkiale kove të fundit është duke qenë gjithmonë e më prezente, edhe duke shkaktuar gjithmonë e më shumë probleme, së mos e të rinjt. Pastaj përveç sëmundje obstruktive kronike dhe astmës bronkiale, kemi edhe sëmundje tjera. Tuk tek ne, për shembull, është një sëmundje që për fat keq në Evropë më tani është e harruar, është sëmundja e tuberkulozit, që ne vazhdojmë të jemi domethënë lider në Evropë sa i përket numrave të reja të rasteve të tuberkulozit në popullat. Dhe sëmundje kemi kancerin e mushkrive që është kanceri më vdekjeprorës në botë. Bazuar në përvojën e tuaj profesionale, a ka ndryshu prevalenca këtyre sëmundjeve me kalimin e viteve? Me kalimin e vit ndryshon prevalenca. Do të thënë, tashti këtu normalisht ka rol edhe diagnostikimi më i madh. Ne para 20 viteve kemi pas mjekësin gati inexistente, si thejme, mjekësin institucionale. Mas luftës do sen është fillu pre fillimit. Dhe tashti me vite jemi duke diagnostiku më shumë probleme. Për shembull, kemi sëmundje të cilat nuk i kemi diagnostuar më herët, jo që nuk kanë ekzistuar, po tashti kemi mundësi me diagnostuar, kemi përvojë klinike më shumë, po dhe aparatura më të reja që me cilat mund të diagnostuojmë. Për shembull, e kemi sëmundjen e apnesë së gjumit,
pastaj kemi smundje tjera, cilat nuk i ndjerë su merët. Se për këtë prevalencës ndryshon, e përmendo më asmën bronkjale, ndoshtë atë përshka djerësimit më të madhë, po ndoshtë atë përshka rritjes e prevalencës, kemi më shumë raste me asmën bronkjale. Njëjt e kemi raste me smundje obstruktive kronike, ndoshtë atë përshka rritjes djerësimit, por edhe përshka zgjatjes e jetës njerëzve. Tani njerëz jetojnë më gjatë në Kosovë, edhe për këtë arsye kemi më shumë raste të smundjes obstruktive. Përfshin këtu pastaj edhe kanceri moshkrive që kemi rritje të rasteve, ndoshta edhe për shkak të diagnostikimit, por edhe për shkak të ekspozimit më të madh ndotje e kështu me radhë. Tu janë smundje të cilat kemi më shumë prevalencë. Smundjet infektive në anën tjetër janë pak më pak prevalente, edhe pse e patëm atë, si më them, atë ngritjen e madhe smundje infektive që ishte koha Covidit, po kanë tendencë zvoglimit të smundje infektive në, me kohë. Me që e përmendet edhe sëmundjen e Covidit në të mëdhjet, e ka reformu pandemia drejtimin ose aspektin e kujdesit në taj pacientit? Në fakt, këtë problem në kara me dëgju edhe prej pacientve të mija dhe prej punëtorëve shëndësorë të jashtë, këtë problem ka bërë që edhe në botë të ndryshoj, dhe më thamë përgjësi i qasja. Gjdo kush i referohet pastaj tashti para pandemis, pas pandemis. Pra, janë dy epokat ndryshme. Për shumë, kam rase kur në Gjermani janë kohën pacientët, që prej pandemis e këtej, kujdesi është shumë e i vogël, kontakti me pacientin është shumë e i vogël, radhë janë më gjata. Të më thanë, edhe në përgjësi kujdesi shëndetësor, ka psuar prej kohës pandemis. Këtu këtë këne, ka pas ndryshime në disa rafshe, një pej rafshe që më shumë të e kam vrejt në pulmologi normalisht, është që pulmologia në falë kësaj fatkesie ka pas një ekspozim më të madhë në popull. Dhe një farforme popull e ka zbulu pulmologjin, e ka zbulu se ekzistan një fush e tërë e studimit të smundjive respiratore. Edhe prej kohës e pulmologjis një farforme janë aktualizu më shumë edhe pneumologët, pulmologët, po janë aktualizu edhe problemet pulmologjike. Ka plot njerëz që kanë thënë që para Covid nuk e kanë ditë që kanë astmë, edhe kanë vujt, kanë pas probleme, po nuk kanë nuk na kanë diagnostikuar asnjëherë më herët. Edhe ka ra Covidi në farforme, njerëz që kanë rrit vëdijen sa i përket shëndetit të smundjeve moshkrive, edhe në farforme kanë bërë ekzaminime, kontrolla të moshkrive, me çaste kanë diagnostikuar respektive është një problem respirator. Tani shumë a shumë njerës kujdesen për moshritës sa janë kujdesen. Pra, nëse shifët, tek ne ka pas një efekt pozitiv në shëndesin e moshkrive, sepse njerës janë bërë më vigilant në për problemet respiratore. Doktor Besim, apo dihet akoma nëse ka pas efekte ansore periuda e COVID-19 edhe ekziston sikur një farmiti mes njerësve që i kaluan me pasoja kjo? Kësë mundje kë virus? Termi long COVID ose problemet post-COVID-it është termi verifikuar edhe nga institucionet shëndetësore botës. Dhe më thanë që ekzistojnë problemet shumë ta klinike që i atribuohen pikrisht infekcioni me COVID-19. Kjo sidomos të njerë që kanë pas smundje të rëndë të moshkrive, ata që kanë qenë në intenziv me nivellit të oksigenit, edhe ka pas pneumoni të rëndë si pasoj e Covidit, shumë nga ta kanë pas edhe pasoj janë formë të fibroz, apo në formë të ndryshimeve në moshkri, që kanë bërë që funksioni moshkrive të humbë, do më thamë, të kemi një funksion më të ullur, edhe kjo pasaj është reflektuar edhe në aktivitetet të përdetshme, në, do më thamë, simptomat e kështë më radhë. Kështu që si tila kemi pas shumë raste. Ta është gjithdo vitë më shumë kemi gjithmonë në më pak simptomet lidhura me Covidin e kaluar, se ka kalu një fazë, po prezenca atyre ende është. Se për këtë vaksinave, është një term, dhe, si me dhe një tem e ndryshme. Vaksinimi dhe infekcioni me Covid nuk janë një të gjënë se për këtë organizmet. Dhe me tani nuk është parë ndë një efekt i dëmshëm a fatë gjatë me vaksin, edhe pëse pacient i përshkruin shpesh problemet që i kanë që lidhen me vaksinimin e tyre. Po përderi sa ne nuk kemi një argument shkencor, pa fakt shkencor, një studim i sakt që e thot që vaksinimi ka shkaktu
këtë problem, ne nuk mund të nisemi vetëm bazë përvojeve personalit pacientve. Sa janë të prekur kosovarët nga sëmundjet pulmonare obstruktive kronike? Pikrisht janë shumë prekur. Normalisht, kjo e përmenda dhe me herët, është një sëmundje që i prek njërë që kanë pi duhan, parësisht. Par në përqindin më të madhe, prek e njërë që kanë pi një kohë gja duhan. Këta me kohë, dhe më dhenë, kjo kohë e gjatë e pirës e duhanit, ju ka shkaktu probleme në rrugët e tyre të frymarrjes, edhe bëjnë ato rrugë frymarrjes që, dhe më dhenë, të ngushtohen. Edhe kënë ngushtim e rrugët frymarrjes, pastaj jep probleme stila si kola, e probleme të tila si frymëzonje, pra ndjesia që nuk po ngopen me mjaftueshëm me ajër. Edhe kjo është sëmundja obstruktive dhe ne kur i bëjmë një test që quhet spirometri, pra është një makineri e vogël ku duhet të frysh në atë aparaturën dhe pastaj i masim vëllimet e moshni sa ajër po nxjerr prej moshkrive. Edhe shohim që kemi zvoglim të rrjedhës së ajrit moshkrit të tyre, pra ka ngushtim të rrugëve të frymarrjes. Edhe këto konsiderojmë që është COPD apo sëmundje obstruktive pulmonare kronike. Çka është më rëndësi është që është parësisht një sëmundje që i prek moshat më të shtyra, mbas moshës 50 vjet. Do të thënë, kurse të rinjt nuk është prezente, se duhet një kohë gjatë pish duhan që të zhvillohet COPD. Pra, duhet nëse ti fillon duhanin kohë më të hershme, atë mundësia të zhvillimit të sëmundjes më herët është më aktuale. Po, do të thënë, në kultura pirës duhanit në Kosovë, që dim që është shumë e rëndësishme, ne pim shumë duhan në raport me vend të zhvillune, për shembull, prevalenca duhan pirës në Kosovë shumë e madhe, edhe në vendet Ballkanit përgjithësi. Kjo, me njëherë reflektohet në numrin e madh të sëmundje obstruktive në moshkrive. Pra, ne kemi probleme tilla sepse kemi shumë duhan pirës që kanë pi duhan më herët edhe që janë duhan pirës aktiv. Çka është interesante, së fundi në Kosovë, kjo ka qenë një sëmundje, si themi, rezervuar për meshkuj më herët. Kove të fundit jemi të pa gjithmonë e më shumë femrat që kanë me COPD, edhe mendohet që me trendin që është duke shku, ndoshta do të barazohet prevalencët e meshkujt dhe femrat e COPD-s pikrisht për shkak të duhan pirës, sepse femrat këto 20 vitit e fundit ka prevalencë shumë atë madhe të duhan pirës sa që ka pas më herët. Doktor, këdo që e dëgjon, thotë që në Kosova ka ajër shumë të ndotur. Po flasë, sidomos në përqytete, po edhe njerëzit rrjedhimisht shumë sëmundje ja dedikojnë ndotjes së ajrit. Si t'ja bëjmë, kur e dim që kemi një ajër të ndotur? Është shumë vështirë. Është shumë vështirë të bëjmë një zgjidhje. Duke marrë parasysh që e përmendëm tymi duanit është një zgjidhje personale edhe mjefton që të mos ta pinë duanin edhe një farforme eliminon mundësin që zhvillohet sëmundje obstruktive po sëmundjet kanceroze. Se përket ndotjes që është shkaktari dytë i sëmundjeve obstruktive dhe sëmundjeve kanceroze pas pirës duanit të moshkrit, aty pak kemi mundësi, do më dhe ndryshojmë, sepse varet shumë nga politikat e institucioneve të cilat janë përgjese, se përket, do më thanë, regullimit qytetarve, komunikacionit. Ne dim që problemin kryesor të ndotjes arit janë makinat, problemin kryesor, dhe ndotje industriale, këtu tek ne. Ndotje industriale kemi termoelektronin të afër, Prishtinës që gjatë gjithë kohës do të prodhon ndos arit që her pas herë në Prishtinë do të thënë e ndot arit. Edhe ndryshimi i saj është pak vështirë, do të thënë, është mase e madhe. Makina donën tjetër, është diçka që ndoshta me politika më strikte edhe më inovative mund ndryshoj. Tymi makinave prodhon shumë docs, përfshi oksidit karbonit, oksidit e sulfurit, këto që nuk i përmendin shpesh. Oksidit e sulfurit janë docs i kryesor që vjen nga makinet me naftë, diesel. Ne në Kosovë predominojnë makina diesel, edhe oksidit e sulfurit janë përgjegjës kryesor për irritimin e rrugëve frymarrjes, për kesimin e asmës ose shkaktimin e sëmundjeve ngjashme me asmën edhe me bronkitin. Pastaj kemi ozonin industrial, ozonin që prodhohet prej makinave, që po ashtu është dëmtues
i madh i rrugëve flamarjes, edhe ndoc me mikropartikulat ose ndoc me grimca të vogla. Nëse kemi në mundësi që t'i evitojmë në të kuptimin që sa më pak të ekspozohemi në ditët e pikut të komunikacionit, kohët e pikut të komunikacionit, do të ishte ideale. Të mos vrapojmë në vende ku ka komunikacion, mos të ecim pa nevojë në vende ku ka komunikacion, mos qarkullojmë në prapësirat ku ka komunikacion, edhe në kohët kur ka ndotje më të mëdha. Do të thënë, kjo është çka mundën njerëz me bë. Çka mundën institucionet normalisht ne e dimë që me gjithë zgjidhje tjera, në mënyrë që makina në brenda qytetit me pas sa më pak. Unë kam pas disa iniciativa që kanë qenë, disa rrugë që janë mbyllë, edhe pse ka pas rezerva nga qytetarët, unë mendoj që është një hap i duhur në çdo drejtim. Ne kemi pa që kemi përvoja që qytetet të mëdha të Evropës kanë pas nivele të mëdha ndotjes vitit 70-80, tash janë vendet që bruar me ndotje shumë të ulët. Njëjta mund bëhet edhe për qytetet tona. Nëse do i kishte vizatuar një palë mushkri, si njësi masë e shumicës së mushkrive të pacientëve kosovar, si do dukshin ato? Të shëndosha, të sëmura, në rrezik apo të zeza? Në fakt, mushkrit e kosovarve, për fat keq, nuk janë shumë të shëndosha. Ne jemi, tashtë e kemi mundësi me dalë dhe jashtë në përëndim, edhe kemi pa qëfar ajri dhe qëfar kushtë jetojnë. Duan pirja në Evropën përëndimorë është nivele rekordet të ulta. Në disa vende kam rinjë dheri në 15% të populatës së rritun. Që në dalim me ne është nivele shumë të ulta. Që është këktari kërësorë së mundi më shrive. E para, e dyta është ndotja që e përmedhe më herët. Në vendet e evropiane shumë është përmirësu kualiteti e ajrit. Që tek ne jemi shumë largë përmirësimit, së mos në Prishtinë edhe në fshatën atë përraf. E treta është smundjet që ne kemi. Ne për fatë keqë ende vazhdojmë fëmijë tonë kënë smundje infektive, të moshkrive, të shpeshta. Pas ta e kemi tuberkulozin që është një për probleme kryesore të smundjes të moshkrive. Edhe cila edhe mas trajtimit je lënë pasoja dhe kanë probleme. Unë shpesh bëj shaka me njerëz kur të më pysin a kanë shqiptartë probleme me frimarin, thëmë që i këni pa plot njerëz në rrugë që pështynë. Dhe në kjo është të regu se shumë për e ty në kanë bronkit, dhe në prëdhimi këllbazës edhe pështymës nuk është shenje një mëshnijet të shëndosh. Kështu që kemi të bëjmë në smundje jo klinike në shumicën rrasëve. Shpesh shumica njerëzve nuk kanë diagnozë klinike, nuk marin terapi, po vazhdojnë kënë probleme cilat nuk trajtohen, që kjo i atërbohet përshka kualitetit arit, kulturës i duan pirjes, ndoshta edhe ushqimi normalisht ndikon këtu, po edhe smundjeve infektive që cilat binë kontakt. Po doktor, ju i përmendet që edhe të vegjlit tanë, pra më të dashurit tanë, po atakohen prej smundjeve të mushkripe, pse? Po, normalisht një prej shkaktarëve kryesorë të smundjeve mushkrisë të rinjtë të fëmijët janë smundje infektive edhe smundjet me bazë alergjike, cilat japin probleme në mushkëri. Smundje infektive janë të infekcione zakonshme, po të cilat shumicë rastin në janë virale. Qëka është më rëndësi në të rastin me ditë është që duhet me marë masë të përgjithshme, që në rastit caktune, mos më trajtu pa nevoj, dhe tjetra ku ka nevoj të merë trajtimi adekuat, që mos të vazhdoj një smundje më njërë gjatë me japë pasoja në mushkëri. Kurse sa i përket smundjet me bazë alergjike, edhe smundje me mbira, këto janë probleme që janë duke u rritë në kohëve të fundit të fëmijët tanë. Pra ne jemi të pa, jemi dëshmitar të rritjes së numrit në përgjësi të fëmijë të probleme respiratore. Pra shumë prej fëmijëve tanë kanë hiperaktibilitet bronkial, kemi një term në pulmologji, që të regon që kanë një mbindje shmëri të rrugët frimarjës, që një pjesë të tyre lidhet edhe me alergjitë që po paraqitet më shumë kohëve të fundit, po një pjesë të tyre me ndotjen, nivelin e ndotjes që ka më shumë, pra këta fëmijë u ekspozohen ndotësve edhe kësaj. Një pjesë të tyre me ndotë edhe mënyra të ushqyerit apo mënyra ekspozimit në virus ndryshëm. Pra ky ndryshim shpejt kulturor, ndryshim shpejt ekonomik tek ne që ka ndodhur në 20 vjet të fundit ka ndryshuar edhe tek patologjia e fëmijëve. Se dikur është pse më herët të fëmijët s'ka pas ka shumë asmi s'o ka tash. Kjo pikrish lidhë me këto ekspozimi, në gazna, në dëtës, pas taj
mos ekspozimi në alergjenë natural. Shumë njerëz nuk e dinë që edhe mos ekspozimi i fëmijëve të alergjenë natural, të lullet, bari, kafsht, ushqime ndryshme, e rrit mundësin që këta me pas alergji dhe asmë të ardhën. Kështu që është shumë rëndësi që ai fëmijë prej moshës të hershme të ekspozohet në ushqime ndryshme edhe në vendet ndryshme, në alergjenë ndryshme, një që mos të kemi alergjinë të ardhën. Pra dhe kjo ndikon, kjo ndryshim ka bërë që tani kemi fëmijë më shumë probleme respiratorë se ka pas më herët. Po për këto rastet e reja virusale që përna usilën për rreth, a mund të me marrë një mendim se që ka janë edhe pse për shkaktohen? Atëherë, ne kemi pas kove të fundi, këto dy mujtë e fundi, një rritje më të madhe të numrit të pacientëve me COVID. 19. Kjo është një formë e verzionit të fundit. Një formë që po e quajnë si flirt, do të them, verzioni. Edhe është vërejtur që tashti COVID-i e ka marrë karakteristikat e një influence, një gripi, që ne e qëmë grip. Pra, i ka marrë karakteristikat e një virusi sezonal. Së kjo është virusi rritë cilë nuk ka egzistu të njerëzit para 4 viteve. Edhe të nga po mësojmë shumë për ditë. Tashti me nuk e ka atë formën që ka pas në fillim agresive me pneumoni, pa ka marrë formën një influence, si gripi. Qka një për karakteristikat kryesore të kësaj është vërejtur një shpërndarje bisezonale, që bjen që po kemi rritje të rasteve në vjeshtë të dimër, ullje të rasteve, pastaj prap një rritje të rasteve në verë, e patëm verën e kalume, në gusht, në fillimin e shtatorit, një rritje të rastë COVID-it, pastaj kemi prapë në këtë verë, pra kemi ne është shëndruar një virus sezonal. Kështu që këto rritje këto rasteve, është pikërisht për shkak. Pse ndodhin të infeksioni virale gjatë verës është pak i atribuat përveç karakteristikat virusit, e atribuat edhe për shkak të ndryshimeve të mëdha sociale, në atë kuptimin që gjatë verës kemi qërkullim të madhë. Kemi me aeroplan, lëvizjet më, udhëtime, pushimet, darsmat, grumbullimet sociale, shëshërore, që mund të rritë mundësin që ti me marrë një infekcion më shumë sa gjatë pjesës tjetër të vitit. Po. Doktor, kur falem për ndotjen e ajrit, ndotjen e rënd të ajrit, si kundër përgjigje, qytetarët në vikend largohen nga qytetet, shkojnë në për vende malore, në për villa e gjëra. Ashtë kjo e mirë? Ashtë kjo mënyra me duhur? Shumë e metode mirë, nuk është zgjidhje probleme totalisht, po njënë bërë shumë studime, edhe studimet e kanë pa një lidhshmëri mes kohës e ekspozimit ndaj ndotësit dhe paraqitjes së problemit apo smundjes. Që i bjen që sa më shumë që i ekspozohesh ndaj ndotësi me ditë me orë, mundësia me zhvillu smundje është më e madhe. Kështu që nëse ti 2 ditë prej 7 ditëve nuk i ekspozohesh, mundësia normalisht zvoglohet. Është shumë e rëndësishme që njerëz gjatë kësaj kohe momentin që kanë kohë lirë të largohen nga qyteti, sepse në qytet ndotja është më e madhe me ata ndotës që i përmenda për fillimit. Në fshat komunikacioni kemi të vogël, ajri është më i pasur, ai ekspozimi ndaj alergjenëve të fëmijët, që është shumë i rëndësishëm është prezant. Fëmia ka mundësi me marr me rënë kontakt me alergjenë të luleve, të barit, të kafsht, në një parforme mundësi e më zhvillua alergji është më e vogël. Pra çdo dalje jashtë qytetit, në fshat, apo diku, ka benefite shumë dha në shëndet. Fati që tashtë edhe ekonomikisht njerëz pak më mirë janë, edhe mundësia me u largu nga qyteti është rritë, ka plot njerëz që përshkojnë deti dhe ne të problemet më shkruare e vrejmë shumë ndikimin pozitiv që ka shumë shkuarja në Bregdet apo në një vend në arët pasur në shëndetin e tyre. Doktor, nëse ndrojmë pak tim, sa luan rol genetika në sëmundjet e frymarrjes, edhe me kalimin e kohës, a ka ndonjë terapi që e përmirëson këtë pjesë? Atëherë, të sëmundjet e frymarrjes, si të qitha sëmundjet në organizmin tonë, ekzistojnë disa probleme, cilat jo që janë probleme genetike per se në kuptimin e ngurtë fjalës, po kanë predispozit familjarët që zhvillohen, që i bie që për shembull kemi rastin e astmës bronkiale, bronkitit, pastaj kanceri moshnjive pak më pak, po ka një
një element vogël, po dhe smundje tjera pulmonale, ka një tendencë me u zhvillu më shumë të njerës cilët në familjë, kanë familjar me atë probleme ndjashme. Kjo e përmendë më shumë të prek rrugë të frymarrjes, edhe në shpesh gjatë intervistimit pacientit, ose gjatë marrjes historisë të pacientit, shumë i kushtojnë si historisë familjare. Edhe pse në Kosovë kanë tendencë që me i zvoglu, këto s'kanë qef shumë e dhanë informata sa i përket për smundjeve që kanë pas në familje, po historia familjarë në jep neve një pikë vështrem, një informacion shumë të rëndësishëm. Sidomos në rastet ku kanë pas asën bronkiale, ose bronkite, për probleme rrugë frymarrjes, prindë të tyre, ose një familjarë të tyre, ose alergji, ne mund të mënyrë deduktive, mund të vim në përfundim që ka mundësi që edhe këta të kenë problemin e gjashëm, se bartja ke predimonanse familjare nuk do të thotë që pa tjetër do të zhvillohet e smundje, po mundësia me zhvillu smundje tjilë është ma madhe se dikur që nuk e ka në familje aske me probleme tjila. Shusim, duhet me ta kemi parësysh, shumë është nësishme edhe historia familjare edhe predispozita genetike. Njësi që është përshamot të diabeti ose të hipertensioni apo smundje të zemrës. Ka familje që kanë më shumë probleme me smundje të zemrës, ka familje që kanë më shumë probleme me diabet, ose me smundje reumatike, po ka dhe që kanë probleme më shumë me asma ose bronkit. Doktor, nëse flasim për kancerin e mushkërive në Kosovë, që ka shkakton edhe a janë më të prekur gratë apo burrat? Atër kancerin e mushkërive në Kosovë ka pas një rritje shumë të madhe. Ndoshta dhe, si që thamë më herët, diagnostikimi më i saktë, më i madh që po bëhet. Për fat keq, ky është kanceri më vdekjepor në botë, që bie që është kanceri që vret më shumë të njerëz në botë. Edhe vendet e Ballkanit prinë për nga vdekjet e kancerit në botë. Pra janë atë top 20-ën apo top 10-ën e një vendeve që vdesin më shumë nga kanceri mushkërive. Ndoshta është edhe kultura Duan Pirë që e përmendëm në fillim. Turqia, Serbia, Maqedonia, Bosnia, Kroacia, Hungaria, në përgjësi kanë janë në top 20-ën e vendeve që vdesin më shumë për kancerit mushkërive. Edhe Kosova bën një pjesë, sepse ne me statistika nuk jemi bashkëmije, edhe gjithmonë i nënvlerësojmë statistikisht smundjet që janë për ne. Çka i bën që është më rëndësi, shkaktari është shumë e ditur. Plot kancerin nuk e dim nga vjen. Te kanceri mushkërive në 80-90% rasteve dim shkaktarin. Është tymi i duanit. Edhe pse kemi raste kur kanceri mushkërive paraqitet te njerëz që nuk kanë pi duan, po në shumicën raste tymi i duanit është shkaktari kryesor. Ndërperja pirës doanit, programe strikte ndërperjës pirës doanit që ka pas në Evropën ndimore edhe në Amerikë veriore, kanë rezultuar me zvoglim drastik të numërit të njerëzve me kancer mushkërive në Amerikë veriore dhe në Evropën ndimore. Edhe ata projektojnë të ardhmen që shumë shpejt kome ra prej ranglisës prej kancerit më vdekjepors në botë. Ne për fatë keqë e ande vazhdojmë të kemi numërit madhë. Normalisht predominojnë meshkujt, edhe pse viteve fundit, 10 vite fundit kemi parë gjithmonë e më shumë femra me kancer të mushkërive. Edhe mosha edhe të hershme që zhvillojnë kancer të mushkërive. Kjo për shkak të kulturës së pirës doanit edhe të femrat. Ana më negative e saj është trajtimi. Për fat keq trajtimi i kancerit të mushkërive është shumë i pafuqishëm në raport me kancerit tjera. Është kanceri prostatës, kanceri e gjirit, apo kanceri i zorës trash, kanë trajtime më të mira. Kanceri mushkërive është prognoza shumë e keqe, sepse gjithmonë këtu ndikon edhe koha e diagnostikimit. Ne kancerin mushkërive diagnostikojmë gjithmonë vonë. Pse? Sepse në fazë të hershme nuk jep simptoma. Së fundi janë disë iniciative, se po zgjasë të pjesë e kancerit, së është një temë pak ma ndishme. Janë disë iniciative në disa vendet zhvillune, që të bëhë screening të kancerit mushkërive, si që bëhet screeningu të kancerit gjirit, bëhet screeningu të kancerit mushkërive. I kanë etiketu, i kanë gjetë disa populacionet saktura, që janë duan pirst, në mosh, përmi 50 vjetë, që kanë pi shumë duan, edhe ju bëjnë një CT, një incizim të thellë, një tomografi kompjuterizuar,
me rrezet të ulta, mënyrë që të vrejet nëse kanë ndonjë kancer në fazat e hershme, kur është operabil, kur është resektueshëm, kur largohet me operacion. Dhe në farë forme pastaj prognoza shumë e mirë. Para si morë kua kur ata japin simptome, janë nisë me kolit, edhe shkon të mjeku, edhe zhvillu, e sa atëherëve që është vunë. Kështu që shpresoj që edhe këtu, me pas në iniciativë t'il, pak me edhe me ndimin e me institucionin, me pas një program screeningut, jo vedëm kë program screeningut të kancerit të gjirit, qafës mitës, po me pas një kancer screeningut të zorës, trash, prostatës, edhe të mushkrive, një që të parandalohet zhvillimi i smundjeve. Ndrojmë pak tem, a ka shumë pacient me astë në Kosovë edhe si qasën e trajtimit të këtyre pacientve, veçanarisht atyre që nuk reagojnë mirë ndaj terapive konvencionale? Atër, problemi i astmës bronkiale e përmendëm është një për problemi më të theksuar, që më shumë të jemi përballemi. Në Kosovë, problemi i astmës është disa rafshe. Një më së pari është rafshi i diagnostikimit. Nuk ekziston përvojë mjaftueshme edhe të mjek të punëtor shëndetësor, jo pulmolog, në diagnostikimin e hershëm të problemeve të ngjashme me astmën dhe me astmën bronkiale. Nuk e vrejnë. Edhe shpesh kemi raste kur njerëz, pediatra ose mjek familjar, ka një pacient me kol kronike, me muaj, me vite, dhe nuk i bin fije pse ka këtë kol. E nuk i shkon mendja për shkak që mundet me qenë i form e astmës që karakterizohet me kol. Anglisht i thonë cough variant astma. Variant e caktume. Edhe kjo bën që kove të funit të shtrit pak ndërgjësimi të punëtorë shëndetësor, po shumë është më rëndësi me shumë e punu, pikrisht me këto studimit që përmenda dhe me herët e me publikimet përmes juve normalisht, që me bo, vëdishëm njerës që ekziston një problematikë shumë e theksume, që po shofim gati se cili zdoj dhejti fëmi ka probleme në gjashme me asmen, me fishklima, me kod, me frëmzanje. Edhe kjo është shumë rëndësishme e parë. E dyta është ndërsimit e popullata. Ndërsimi i popullatës është që me ditë ata që problemin me frymëzonje, me fishklima në gjoks, me koll, me kelbaz, janë probleme serioze që duhet me bëni diagnostim të se mundesh me pas një smundje kronike si astma bronkiale, edhe mos me ditë. Ka plot njerëz që thonë, kur ti e pyet për shembull, a mbushesh me frymë gjatë ecjes shpejt ose ngjitjes, ai thotë po, e kam moshën, ai njeri është nështë 55 vjeç. Nuk është moshë që duhet me pas frymëzonje, ose thotë jo po prej peshës, sa ndoshta ai ka 90 kg. Domethënë ja atribuojnë moshës, peshës, probleme tjera, po nuk ju shkon mendja që mund me pas një problem në rrugë frymëzonjes. E para, e dyta është stigmatizimi. Për fat keq në pulmonologji e kemi stigmën. Edhe njerëz kanë tendencë me eliminu mundësinë që me pas astmë ose bronkit. Jo, nuk kam bronkit, nuk kam astmë. Jo, domethënë, edhe mjekët hezitojnë pastaj t'ia përshkruajnë një diagnozë të astmës, sepse ai refuzon. Pacienti refuzon me pas astmë ose t'i jap terapinë. Terapia astmës është në formën inhalatori. Ai thotë jo, nëse bën me infuzione, me tableta, se unë pumpa s'kam qef me marrë, s'kam qef mund të thonë që ky ka astmë, domethënë është problemi stigmës. Edhe kjo është tuaj tek alu nga dalë. Unë shpresojnë që të ardhmen me informimin më të sakt edhe normalisht edukimin më të mirë popullatës, ku mund të kalu dhe njerëz kanë marrë si normale, domethënë edhe marrjen e ilaçeve dhe diagnostikimin dhe trajtimin e astmës bronkiale. Doktora, na shpjegon çka është apnea e gjumit edhe a është e rrezikshme e sa është prezente në mjesin tonë? Apnea e gjumit është shembulli më i sakt i evoluimit shëndetësisë. Apnea e gjumit në Evropë janë të i folë që 30 vjetë e fundit me të madhe. Në shumicën e klinikave pulmonologjike në Evropë dhe në Amerikë janë departamentet vetëm për mjekësinë e gjumit. Këtu tek ne, tek vitet e fundit, ka fillu si term më përdor. Ende jemi largë në diagnostikime e plotë. Kjo të rëgonë që sa pak dim për këtë problematikë. Edhe mjek nuk kanë ditë për këtë problematikë. Për fati këtyre konferenceve, kongreseve, ekspozimin dhe shkencës ujë një farforme, kemi mësu edhe ne. Apnea e gjumit është një për probleme më të shpeshta në Evropë. Që tani po
trajtohen. Çka është kjo problem? Problemi është që kemi të bëjmë me një problem të frymarrjes gjatë gjumit. Personat saktun gjatë gjumit kanë pengesën frymarrje. Janë zakonisht ato persona që ngërhasin shumë, po her pas here mund të kenë pengesa. Do të thënë pengesa në frymarrje, edhe i duhet një sforcim ekstra me marrë frymarrje, në mënyrë që të vazhdojnë pastaj. Kjo bën që asnjëherë nuk të hynë gjumë thellë ai person. Hynë deri në fazën e dytë gjumit, por nëse nuk hynë gjumë thellë. Edhe kjo gjatë gjithë kohës organizmi punon si me qenë qutë. Do të thënë zemra vrej shpejt, do të thënë truri nuk pushon, organizmi nuk pushon. Edhe këta nuk janë të vetëdijshëm për këtë problem, se nuk e shohin veten që s'e flajn. Por kur çojnë mëngjes, janë traskapitur, të lodhen. Gjatë gjithë kohës i marr gjumi. Sukur mos me qenë mirë. Pastaj, ty e këshur televizorin e marrë gjumi. Ka pas raste njerës ty voziti ka marrë gjumi. Kanë bën ndeshje. Kanë hipertension, shërgullim tensionit, pulsi e shërgullohet, ritmi e shërgullohet. Dhe përthan, këto probleme rrjedhin prej, dhe përthan, apnesë gjumit. Edhe këta nuk janë vedishëm. Se dhe është shtirë me interpretu, edhe është për mjeku nuk i shkon mendja shumicën rase. Janë simptoma jo tipike. Këtu normalisht shumë është më rëndësi mjeku me ditë me pyetaman, me dyshu, edhe dyta me interpretu vetë pacienti, ose familjari pacienti, me thënë që unë po flej me këto, po gjatë natës, spinalet, fryma, bile ka njerë, pele vizi, trupin, mënyrë që me vazhdu me marrë fry. Këtu në Kosovë, kemi fillu me diagnosu, për fatë keq, ende nuk kemi mbrinj sa duhet, pse në mungon një laboratori e mjekësisë gjumit. Ashtu një investim që duhet bërë normalisht nga institucionet tona, një laborator ku ne mund të shtrim pacientat edhe gjatë natës të imasim ato levizit e traktit, oksigenin e shumërat, edhe pastaj të fillohet me trajtimin me CPAP, me aparate, cilat vendosin hund edhe mbajnë rrugë të frymarrjes hapën. Po shregullimet e tjera të frymarrjes, cilat e rrezikojnë më shumë jetën e njerëzit? Normalisht kanceri, që e përmendëm, kanceri për fatë keqë, është kanceri më shrive, është shkërtari ma i madhe i vdekjes kancerozit e njerës, edhe aty pak mund të bëjmë normalisht mas diagnostimit, më shumë mund të bëjmë për prevencë, për profilax, po trajtimi është pak më pak efektiv, se gjithmonë diagnostimi bëhet vonë, nëse bëhet më herët mund të operohet, po nëse bëhet vonë, dhe më thanë, efekti është më i vogël. Përveç kësaj, domethënë të rrezikshme është kjo smundje obstruktive që përmendëm. Njerëz që pinë duan, duhet të kenë parasysh që funksioni i tyre moshrive mund të bie me vite. Edhe me vite zvoglohet funksioni pulmonar. Edhe pastaj edhe sasia oksigjenit që shkon gjakt zvoglohet. Këta potencialisht gjatë gjithë kohës kanë me pas aftësi më të vogël fizike, me lëviz më pak, ka aktivitet më të ulët, do të thënë simptome më shumë koll, kjo bazë frymëzonje, po dhe kualitet jetës shumë më dot. Kanë me pas vështirë me dalë dhe diku me ecë. Do të thënë, vjen i fazë ku duhet edhe oksigenoterapi. Duhet merë të oksigeni, do të thënë, një farforme, një mjërë kontinuajnë lë gjatë gjithë kohës në shpi. Për më smartë kja, do të thënë, është një zhjidhe shumë e letë. Do të thënë, dërpërja doanë të programet strikte të svoglimit të doanë pjerës në vend. Është rritja qmimi doan pjerës, zvoglimi e apsira ku mund të pje doan apsira publike e kështë më rrë. Doktor, për fund, nëse do e kishër përmendur dy momente të karierës të kuaj si specialist, një më pozitivin që ju ka frimzuar edhe tjetërin jo ashtë të këndshëm, cilat do ishin ato? Ato jo të këndshëm, ne kemi shumë raste jo të këndshëm në pulmonologi. Për fatë këtë që përmendom që pulmonologia i prek shumë edhe moshat, kemi smundje që i prekin moshat e vjetra, që shpesh edhe janë vdekje prurëse, po edhe kanceri më shkrive që anë ta ma shumë vdekje prurëse, edhe kemi shumë raste kur kemi shumë pacient që në avdesin, edhe kjo gjithmonë në lenat shije në hidhur, si dhe mos kur mosh, kur do të kemi pacient që janë mosh ma tre edhe, do të dhe imbja është ma edhe ma madhe. Po, nëse ishtë dash me izolu një rast, të ishtë është rast i kohës Covidit. Aherë ka qenë koha kur zdo, pse ka qenë e rëndë, ka qenë sepse a konë koha kur mjek janë të regu shumë pa fuqishëm,
edhe janë disit për të si tjilë, ndjesia e pafuqishmëris ka qenë shumë e madhë në kohën Covidit. Të ki pas pacient që nuk i mujtë me ndimu shumë. Edhe normalisht popullatë në popullë ekziston ajo ideja që mjeku i din gjitha edhe ka mundësi me bëjë gjitha, që nuk është e vërtet. Në Covid ka qenë pikërisht kjo, ki pas rastet një djembe të ri, vajzave të reja, lehoneve, grave, shtazana që kanë humbë jetën edhe s'ke mujtë me ndimu ma shumë. Jo veç këtu për dhe në Evropë dhe në botë, sepse mundësia me ndimu ka qenë shumë e vogël. Kështu që kjo ka qenë e faza e ardhë ku kemi pas shumë vdekje në repartët tonë, do të shënë zëdit kemi pas me, do të thanë që pilot pacientë që vdisëshin, do të thanë. Që e përket onës pozitive, mundit pozitiv, ndoshta e kisha mujnë me zjedhat ku në atë momentin e punësimit, të zdo specialist punësimi në institucion të madhë, universitar shumë, ne pun, specialist pa punë nuk ka normalisht, punoj në për ordinanca, në për klinikat vogla, po punësimi me një institucion të madhë, një qendër klinike, të përthan, ku është pjesë edhe universiteti, pra ku banë studime, ku është ku trajnohen edhe mjekë të ri, specializant të ri, është një ngjarje normalisht shumë e madhe, dhe kjo ndryshon edhe mënyrën tënde, praktikën tënde, e farforme është ndryshim që edhe jeta pastaj merr një kaje krejt tjetër. Kështu që punësimi në qendër klinike universitare ka qenë një prej momenteve më kulminante sa i përket karrierës time. Edhe jam shumë falënderues në këtë aspekt se kam mësuar shumë gjë se kam qenë. Kam pas mundësi më ekspozuar ndaj probleme të ndryshme, patologjive të ndryshme, numër të madh pacientëve, edhe më ka bërë atë specialist që jam tash. Doktor, unë falenderoj shumë për këshillat dhe intervistën. Faleminderit për jush. Elmi Fazliu është një futbollist nga Hajvalia, të cilin fatkeqësisht aksidenti tragjik e la në karrocë. Por ai nuk u dorëzua kurrë. Jeta i dha kurajo, sukses në biznes dhe dashurinë e jetës. Ndiqeni rrëfimin e tij motivues. Jam Elmi Fazliu, jam 35 vjeç, jam i diplomuar në shkenca kompjuterike në Kolegjin AAB. Jam me master tani vitin e parë. Këtu jemi në Hajvali, në vendin ku ne kam kryer shkollimin, 9-vjeçar, edhe është vendi ku ka lindur dashuria për sport. Fillimet kanë qenë që nga fëmijëria, domethënë si fëmijë kemi luajt futboll dhe kemi dashur sportin. Pastaj kur filluam gjenerata më rrit pak, atëherë vazhduam në klubin që u themelu në Hajvali këto. Ato kemi fillu, gjithashtu edhe në për shkollë, në turnire, ndryshme kemi marrë pjesë. Dhe aty ka fillu dashuria e parë, ato shkendijat e para për me luajtë futboll. Në futboll jam angazhu qysh në moshën e re, në grup moshat e reja të klubit. Ambicit e mija kanë qenë që të arri sa ma gjatë, sa ma shumë në sport. Kam luajtë në disa pozicione, por kryesisht në pozitën e mesfushorit dhe sulmuzit. Prej klubit Hajvalis jam zgjedhur 2-3 herë edhe si super talent i klubit. Andaj kom vazhdu edhe në klubin e Rami Sadikut në Prishtinë, ku edhe ato kom lujt për 2 vite. Ëndra ime çdo herë ka qenë që të bëhem një futbollist të arrij majat në Kosovë, por gjithashtu pse jo edhe në ndonjë klub evropian. Në moshën 18 vjeçare isha viktimë një aksidenti të trafikut, ku ato përjetova disa lëndime jashtëzakonisht të mëdha që më ndërpretën ato dëshira dhe ëndra që i kisha për sport. Ka ndodhur në vitin 2007 një aksident, pra jam viktime një aksidenti të trafikut. Dhe si pasoja si aksidenti, sot kam disa pasoja që nuk mund të vazhdoj ëndrën që i kisha në futboll. Futbolli më ngon jashtëzakonisht shumë. Më së shumti ndina në siklet edhe ndina në emocione kur shkoj edhe isha gjeneratën tem edhe gjeneratët e reja që sët kanë kushti jashtëzakonisht mira edhe luajnë futboll lirshëm edhe i kanë mundësit shumë atë mira se që kemi pasur ne. Me një fjallë ju ma lakmi. Ne jemi mundu që t'jemi ofër futbolistëve, në veçanti futbolistëve të ri. Me themelimin e disa klubeve këtu në Hajvali, unë jam angazhuar edhe me një klub që pretendon tash të jetë në Super League. Qëllimi jonë ka qenë primar, ka qenë që t'i angazhojmë sidomos gjeneratat e reja që t'merën me sport. Dhe klubi është formu
hopat e parë janë shumë të mirë, jemi duke vazhduar drejt sukseseve të reja, dhe I falenderoj shumë kryesinë e klubit, drejtorin sportiv, menaxherat që më kanë angazhuar ato dhe sot jam në pozitën e në bordin drejtues të klubit dhe së bashku po mundohemi që të nxjerrim talent të ri, gjithashtu të rrugtojmë drejt Superligës. Unë prej pas aksidentit, domethënë jam mirë me fushata sensibilizuese për ndalimin e aksidenteve të trafikut. Mesazhi jam për tritë është që sidomos në këtë kohë të pushimeve verore kur shumë mergimtar dhe fluksi në komunikacion është më I dendur, mesazhi im është të kemi kujdes në komunikacion, të ruajmë jetën e tyre dhe jetën e tjerëve. Gjithashtu kisha pas një apel që rinia të merren sa më shumë me sport dhe të kenë kujdes të shtuar në komunikacion. Pas aksidentit, u ka një kohë vështirë, ku ka qenë koha e rehabilitimit, që më ka marrë begi një kohë. U dosh një angazhim I jashtëzakonshëm, I stafit, I mjekëve, I angazhim familjar dhe I vetë timit. Ka qenë një angazhim që ka pos sukses, për arsye që kam fillu të levizi, kam fillu të marrë vetën atë kuptim. Edhe pësa aksidenti ma ndërprejti shkollimin, unë e kisha si hapt par drejt pavarësis tem e kisha shkollimin. Atëherë provova më regjistru në fakultet shtetit, por fakultetit shtetit nuk I plotësoj ke kushtet për infrastrukturore për ne. Atëherë u detyrova të shkoj në kolegj privat në kolegjin AB, ku atë kom vazhdu studimet për shkenca kompjuterike. Kam diplomu atë. Pas diplomimit kam vazhdu me master. Dhe në vazhdim të shkollimit lindi edhe nevoja që unë të punsohem. Atëherë fillova të kërkoj punë. Aty ishte një sfidë në vete për arsye që punësimi për neve ishte pothuajse I pamundur. Edhe pse pas shumë kërkesave që I bëra në institucione, në biznese, mundësitë e punësimit ishin të pakta pothuajse fare. Atëherë më lindi ideja që të hapim një biznes veti, një biznes temin. Së bashku me ndihmën e familjes. Kemi hapur së pari një biznes, një agjension turistik këtu në Hajvali. Me hapjen e agjensionit turistik, filluan ato sukseset e para të punës dhe angazhimi im. Pas asaj e kom zgjeru biznesin edhe me një pikë të Western Union këtu në Hajvali, që ka qenë një kërkesë e imja që unë t'ju ofroj banorëve të Hajvalis shërbime. Për arsye që me këtë kam dosh që t'ju tregoj që edhe na mund t'ju shërbejmë atyne. Ka qenë shumë e vështirë, por për kraja e familjes, për kraja e shoqërisë, për kraja e rrethit që e kishim, na ka bërë shumë më të fortë, edhe na ka bërë që mi ka përcyer këto bariera, dhe sot nuk kemi probleme të tilla, sot kemi krijuar rreth, biznesit, edhe ata që punojmë me ta e kanë kriju një besim të jashtëzakonshëm neve që ne mund të punojmë edhe mund të ofrojmë shërbime si çdo qytetari I Republikës Kosovë. Unë edhe sot merr me sensibilizimin e personave me aftësi të kufizuar për punë dhe që të bëjnë një jetë pa varur. Mundohem çdo herë që t'i krijoj mundësi që ata të punësohen, sepse e di që pavarësia tyne është pavarësi për krejt familjen edhe rrethin ku jetojnë. Unë personalisht fillimet e mia I tregova që I kom pas shumë të vështira. Është interesante që kudo që shkojsha me lyp punë nuk kishin besim që unë më I me kryu atë punë. Derisa shkova në Western Union ku ata menaxherat me një vullnet të jashtëzakonshëm thanë hej, na kem dëshirë me punu me ty edhe mujna me vazhdu. Kjo ka qenë për mua realizimin I hondrës që edhe unë më I me bodi qka. Edhe sot që 4 vite veç e kam këtë biznes edhe I ofroj shërbime tjetra mira qytetarëve të Hajvalis edhe jam shumë I lumtur për këtë sukses. Tash unë jam I martuar që 2 vite edhe pres me kriju familje, kështu që shoqja u ka një mbështetje jashtëzakonshme për mua. Fillimet e para kur unë kam mendu dhe kam besu që muj me hap një biznes, ka qenë mbështetja e parë që më ka dhonë. Edhe tash që punojmë bashkë, edhe çdo senë ndojmë bashkë, angazhohemi bashkë, punojmë bashkë, edhe kemi sukseset jashtëzakonshme deri tash. Unë kisha pasur një këshill veçantë për të rit,
që të kenë kujdes të shtuar në komunikacion, dhe gjithashtu edhe atyre që ju ka ndodhur një aksident ose diçka i tillë, të mos dorëzohen, të luftojnë, dhe inkurajoj që të vazhdojnë shkollimin, punësimin, sepse e vërtetë është që në çast mund të ndryshojë të ardhmen, por nëse vazhdojmë të fuqishëm, ne mund të kemi suksese të jashtëzakonshme. Jeta vazhdon, mund të kemi sfida të ndryshme në jetë, por e rëndësishme është që ne të jemi të kujdesshëm për njëri tjetrin, të ndihmojmë njëri tjetrin dhe të shërbejmë njëri tjetrin në mundësitë më të mira që ne mundemi. Faleminderit që ishit me ne edhe në këtë epizod. Bashkë shihemi në epizodin e radhës. Mirëmbeçi.